kriptovalutat. Menojshit ju që qeveria jonë është e trullaft, e se din qka e një të bu? Kjo qeveri fantastike, që udhicet nga vatra plot drit Albin Kurti, ku keni menu ju që jalshoni fore? Merni majnerat kriptovalutave dhe hargjoni rrym, fillojnë reduktimet, fillojnë protestat dhe mande i bjen qeveria. He, mërë, agentat shikut, po shumë i shitkon. Po qysh një herë së kujtut me bo diçka të mirë për këtë vend, po gjithë keq. Po në fund fundit, ju punën e juj, vatra plët dritë punën e vetë. Ministra Rizvanoli jau ka ftof kësa rade. Menoj shi ty që ajo merë në i vendim absurd për me ndalu prodhimin e kriptovaluta, e mande ju me thonë qeve të vendosja për ndalon prodhimin vendor. Jo.